Për shëndetjen zanës, vazhdoj me mësimi në ri, sot do flasim për garancin, qëfar është garancia, qëfar përmban garancia dhe rëndësia garancis për respektimin e të drejtave dhe detyrimeve të konsumatorit. Vazhdoj me pjesën e parë, ka të bëj me procedurat e mbrojtjes pas blerjes dhe koncepti i garancisë. Për pjesën e parë të madhrave, më mardhënja me së shicit dhe blersit, ose prodhuesit dhe konsumatorit, nuk përfundon me shqitje e madhit. Për madhrat me afat gjatë të përdorimit, prodhuesit dhe shqitsit, sigurojnë pjesën uh, e këmbimit të nevojshme për mirë mbajtjen dhe riparimin në këtyre madhrave, brënda periudës së garancis. Qoftë kjo garancisi pas dispozitave ligjore, apo atyre kontraktuale. Koncepti i garancisë së një produkti lidhet me sigurinë që prodhuesi i jep konsumatorit për cilësinë e një malli ose për shërbimin që ky i fundit blen. Garancia është e kufizuar në kohë dhe zakonisht sa më i gjatë të jetë a fati i garancis, ashtë më cilësor besohet së është mali. Garancia është një piesë e kontratës me shqitësit dhe blersit, si dhe si e tjilë flet garancia firmoset dhe vuloset nga shqitsi i autorizuar për trektimin e produktit në fjal. Si pas legislacionit shqiptar, garanci kontraktuale është gjdo angazhim pa shtes i shqitsit apo provuesit kundrejt konsumatorit për rimbursimin e qmimit të paguar ose për zëvëndësimin apo ribarimin e madhit me qëdhim që ky të kthehet në gjëndjen e përshkruar në kushtet e miratuara nga konsumatorit. Nëse pas përpjekjeve të për konstatohet se malli vijon të mos plotsoj kushtet për të cilat është rënë në ujdi, atëre konsumatori ka të drejtë të kërkoj zëvëndësimin e mallit. Përmbajtja e garancisë dhe ledzimi i sajë, Si pas legislacioni shqiptar, trektari është i detyruar të plotsoj deklaratën e garancis dhe t'ja dorzoja të konsumatorit. Deklarata e garancis i jepet konsumatorit në gjuhën Shqipe. Ajo duhet të jetë shkruar në gjuhë të qartë dhe të kuptushme dhe të të dhënat e nevojshme si që janë emërtimi i malit ose i shërbimit, emri dhe adresa e garantuesit, a fati dhe zona e veprimtaris e garancis. Ledzimi i garancis nga ana e konsumatorit duhet bër, bërë në mënyrë të kujdeshme, sepse ajo ndikon në të drejta dhe detyrimet e blersit nga njëra anë dhe të shqitsit nga ana tjetër. Në shumë raste, madrave ose shërbimeve të ofruara U bashkë kanë gjithë në garanci shumë të gjata dhe të pa kuptushme të cilat mund të përmbajnë kushte jo të favorshme për konsumatorit, madje në disa raste edhe të kundërliqme. Prandaj për këtë arsye është shumë e rëndësishme që konsumatori të di të lidzoj garancin dhe të lidzoj gjithmonë në mënyrë të imtësishme. Vajzdoj me rëndësine e garancis për projektimin e të drejtave dhe detyrimeve të konsumatorit. Garancia bashk me faturën ose kuponin të atimor duhet të ruhet nga ana e konsumatorit dhe risa të përfundoj a fati i garancis. Në mënyrë që konsumatorit të ketë drejtën të në dhe të mbrohet shqitë nga anë atjetër, është i detyruar të pranoj ankesa për madra në qdo vënd ku u shtronë ose paracet dhe primtarin e ti. Me përja në të rastit kur është autorizuar një pale tret për riparime. Shqitësi ka detyrimin të përgjigjet sa më shpet të jetë mundër shqetsimit të konsumatorit. Prandaj, në liqë parashikohet se ankesat e paracitura nga konsumatori, shqitësi duhet t'i zilë bërënda një afati prej tre ditë pune. Në rast mos të përshkrimit të cilësisë së malit në kontratën e shqit blerjes, me cilësin reale të malit, konsumatori gëzon të drejtën, të kërkoj riparimin e malit papages shtes, të kërkoj zëvëndësimin e madhit, të kërkoj ullje të pjeshme të qmimit, ose edhe të anulloj totalisht kontratën. Mirë, këj ishte mësimi për sot, dhe tyrë kemi verifikim një hurish, u shtrimi 1, 2, 3 në faqe 118, ju lutëm të gjojni me vëmëndje video dhe për gjithdo pa si, mund të më kontaktoni në përmjet klasrum. Faleminderit